S'e di ku qysh po guxon me lëshu. Sheke, a i ke përcjell tek sfida e roletës Farukun e Lecën, a ke pas mundësi? Jo, se isha, nuk isha këto ditë këtu. Si ke atmosfera në Bosnja, harrove me na tregu. Po, Bosnja në kampionat botëror. Bosnja, menjëherë mas lojës, e kqyr ndeshjen nënkuptohet, edhe tri herë lujti më mirë Kanada. Po Bosna ja futi golin. Edhe ndal nga dal, dal nga dal, e këta mikut tim boshnjak thash, a di çka? Shumë ma mirë po lun, me ba rastisht, me fitu, me marr një gol, Bosnja, atëherë fitore është për Bosnën, se 1-1 për Bosnën u kry. Edhe nesrit me njëherë mu afru mikrofoni i televizionit qendror boshnjak, edhe ma morën mendimin, çka mendon? Thash, ju tri herë radhazi jeni si në hajgare të tri ndeshjet 1-1. 1-1 Itali. Transmetuesi publik, ai ka këtë lojë atje? Po, po. 1-1 e anulut Italinë, hiç ma pak se Italinë. Ndeshja e dytë, 1-1. Me Kanadën, 1-1, thash, veç keni fat e kur gjë tjetër hiq. E boll e rëdhinati, po ma uru në, bravo Sheki, tha se e ke qëllu, se unë kështu, unë jam muzikant, po kur të këqysh në shiqim të parë, unë dukna si me qenë normal. Që kjo u habit i ngrati kur unë serioz kështu, po ja fus kështu, shkretoj kogja. Jo, mirë të.